Qoftë lëvduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, ju ftojmë që së bashku këtë të diel të lusim mbrëmësoren e së dielës, java e katërt e Pashkëve. Psalmet i marrim nga java e katërt e Psalterit. O Hymë, eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni, N'darkë të qengjit parafolës, të bardhë e me rrobë shpëtimi, pasi u shfaq deti i kuq, t'i këndojmë Krishtit kryeprind. Trupi i tij krejt i shenjtë në altar të kryqit i flijuar, duke shijuar dhe gjakun, ne në Zotin për të jetuar. Mbrojtur në mbrëmje të Pashkës nga engjëlli i shfarosjes, u çliruam nga zgjedha e faraonit të egër. Tash Pashka jonë është Krishti, edhe qengji që u vra pa faj, që për ne flijoi trupin me pastërti të ndorme. O fli e denjë dhe e çiltër, nga e cila u shemb ferri, turma e robëruar çlirohet, vlerat e jetës po kthehen. Ngrihet Krishti Zot prej varrit, Kthehet fitues nga humnera, tiranin e vë ndër pranga dhe hap dyert e parajsës. Përherë t'i rrofsh ndër mendje, o Krisht gëzimi i Pashkëve, dhe me hir të rilindur në triumfin tënd bashkona. Jezus, ty të qoftë lavdia, që shndrit me mundje të vdekjes, bashkë me Atin e me Shpirtin, ndër gjithë shekujt burim jete. Amen. Antifona e parë, Të ringjallur me Krishtin kërkoni gjërat e qiellit, atje Ai jeton në të djathtën e Zotit. Aleluja. Psalmi 110, rreshtat 1 deri 5 dhe 7. Mesia, mbret dhe meshtar. I tha Zoti Zotit tim, Rri në të djathtën time, derisa t'i vë armiqtë e tu shtrojë nën këmbët e tua. Skeptrin e pushtetit tënd Zoti do ta shtrijë nga Sioni, sundo midis armiqve të tu. Ty të përket më i larti pushtet, në ditën e fuqisë sate, në shkëlqime të shenjta, nga krahërori para yllit të dritës unë të linda. Zoti u përbetua, assesi s'do të pendohet, Ti je prift për amshim në mënyrën e Melkizedekut. Zoti është në të djathtën tënde, i dërrmon mbretërit ditën e zemërimit të vet. Në udhëtim ujë do të pijë prej përroit, prandaj lart do ta ngrejë kokën. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Të ringjallur me Krishtin, kërkoni gjërat e qiellit, atje Ai jeton në të djathtën e Zotit. Aleluja. Antifona e dytë, Në errësirë u ngrit një dritë për të drejtët. Aleluja. Psalmi 112 rreshtat 1 deri 10. Lumturia e njeriut të drejtë. Lum ai njeri që druan Zotin, që kënaqet në urdhërimet e tij. Fara e tij do të jetë e fortë mbi tokë, do të bekohet breznia e të drejtëve. Pasuri e mirëqenie në shtëpinë e tij. Drejtësia e tij qëndron në shekuj të shekujve. Ka lindur për të drejtët një dritë në errësirë. I butë e i mëshirshëm është njeriu i drejtë. I ëmbël është njeriu që përdëllen e huajon, punët e veta i kryen me ndërgjegje, ai askurrë nuk do të bjerë poshtë. Në kujtim të përhershëm mbetet i drejti, nuk i trembet lajmit të keq. E patrandshme është zemra e tij me shpresë në Zotin. Të fortë e ka zemrën, nuk do të trembet, armiqtë e vet i bën asgjë. Është dorëdhënë, u fal skamnorëve, drejtësia e tij qëndron në shekuj të shekujve, balli i tij ngallit për nder. E sheh bakeqi dhe hidhërohet, me dhëmbë kërcëllon e vyshket, dëshira mëkatarëve shkon huq. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Në errësirë u ngrit një dritë për të drejtët. Aleluja. Antifona e tretë. Aleluja. Shpëtim, lavdi dhe pushtet Hyjit tonë. Aleluja. Kënga krahaso Librin e Zbulesës, kapitulli 19, rreshtat 1 deri 7, Dasma e Qengjit. Aleluja, shëlbim, lavdi dhe pushtet Hyjit tonë. Sepse gjyqet e tija janë të vërteta dhe të drejta. Aleluja. Aleluja, lavdëroni Hyjin tonë të gjithë shërbëtorët e tij. Të gjithë ju që e druani, të vegjël e të mëdhenj. Aleluja. Aleluja, mbretëron Zoti. Hyji ynë i Gjithëpushtetshmi. Aleluja. Aleluja, le të galdojmë e të brohorasim. Dhe t'i japim lavdi Atij. Aleluja. Aleluja, Sepse erdhi dasma e Qengjit. Gati është nusja e tij. Aleluja. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Shpëtim, lavdi dhe pushtet Hyjit tonë. Aleluja. Lexim i shkurtër Letra drejtuar Romakëve kapitulli 6. Krishti, duke pas kushtuar për mkate vetëm një fli të vetme, rri përgjithmonë në të djathtën e Hyjit dhe qysh atëherë pret vetëm që armiqtë e tij të vihen shtrojë e këmbëve të tija, dhe vërtetisht me një kusht të vetëm i përsosi për amshim të shenjtëruarit. Përgjigja e shkurtër. Isha i vdekur, tash jetoj përgjithmonë. Aleluja, aleluja. Isha i vdekur, tash jetoj përgjithmonë. Aleluja, aleluja. Vdekja dhe ferri janë nën pushtetin tim. Aleluja, aleluja. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Isha i vdekur, tash jetoj përgjithmonë. Aleluja, aleluja. Kënga ungjillore Magnificat, Antifona. Delet e mia dëgjojnë zërin tim, e unë, Zoti, i njoh të gjitha delet e mia. Aleluja. Kënga ungjillore Magnificat, Antifona. Të gjithë ata që m'i jep Ati do të vijnë tek unë, dhe atë që vjen tek unë, s'do ta qes jashtë. Aleluja. Kënga Virgjërës së Lume sipas Lukës Ungjilltar kapitulli i parë Lartësimi i shpirtit në Zotin Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im me hare i brohorit Hyjit shëlbuesit tim. Sepse shikoi me pëlqim mbi shërbëtoren e vet të përvuajtë. Qe se që tani të gjitha breznitë do të më quajnë të lumtur. Sepse punë të mëdha bëri për mua Hyji i Gjithëpushtetshëm. I shenjtë është emri i tij. Mëshira e tij brezni më brezni. Për ata që e druajnë. E tregoi fuqinë e krahut të vet. I hodhi poshtë qëllimet e krenarëve. I rrëzoi princat prej froneve të tyre. E lartësoi të përvuajturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin ç'të hanë. E të pasurit i nisi duarthatë. I ndihmoi Izraelit, shërbëtorit të vet. Duke sjellë në mend mëshirën. Si ua pati premtuar etërve tanë. Në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në amshim. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Delet e mia e dëgjojnë zërin tim, e unë Zoti i njoh të gjitha delet e mia. Aleluja. Lutjet e besimtarëve. Krishti i ngjallur rri në të djathtën e Atit, në emër të Tij e ngrisim lutjen tonë. O Zot, me lavdinë e Krishtit, shëlbo popullin tënd. At i Shenjtë, që lavdërove Birin tënd të vdekur në kryq, drejtoji tek Ai të gjithë njerëzit. O Zot, me lavdinë e Krishtit, shëlbo popullin tënd. Dërgoje Shpirtin tënd mbi Kishën, që të jetë sakrament i bashkimit të gjithë njerëzve. O Zot, me lavdinë e Krishtit, shëlbo popullin tënd. Mbroji ata të cilët i rilindën në jetën e re me anë të pagëzimit, bëj që të rriten në fe dhe ta dëshmojnë emrin tënd. O Zot, me lavdinë e Krishtit, shëlbo popullin tënd. Përmes Birit tënd të lavdëruar, ndihmoju të varfërve, shëroj të sëmurët, liroj të burgosurit, shtrij mbi të gjithë popujt begatitë e shëlbimit tënd. O Zot, me lavdinë e Krishtit, shëlbo popullin tënd. Pranoj në qiell të vdekurit tanë të cilët u ushqyen me korpin dhe me gjakun e Birit tënd. Bëj që të marrin pjesë në gostinë e gëzimit të përhershëm. O Zot, me lavdinë e Krishtit, shëlbo popullin tënd. Ati ynë që je në qiell, u shenjtroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. O Hyj i gjithëpushtetshëm dhe i amshuar, na pri drejt lumturisë së parrizit, bëj të arrij atje te grigja megjithëse e ligshtë, ku bariu i saj hyri fitimtar, nëpër Zotin tonë Jezu Krishtin Birin tënd, që me ty jeton e mbretëron në bashkim me Shpirtin Shenjt Hyj për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Zoti na bekoftë, na ruajtë prej çdo së keqeje dhe na udhëheqtë në jetën e pasosur. Amen.